بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mirë, pja fillojna inshalla shkurtimisht. Që ato që e këna shku, masi që e është si rezumeja saj që e këna thonë, që ato pi përsëritim shumë. Masore këna thonë rëndësinë e sarfit që është, që në raport me gjuhën, në gjuhën e rabër, se sarfi thonë është cikur për zedhja tullove. Kërse gramatika nahvi, na mësën mi vendosë ato në venin e duhet. Dhe në kërndon me ndërtu në shpi, mas po i zgjedh tullat, tani fillon me muros. E sarfi është ajë që të mundësën mi zgjedh së tullat, mjërën më të mirë. E pasaj nahvi vjen që ta mundësën me i vendosë ati ku duhet. Pasaj kemi thonë që fjalt, në gjuhën arabe cilat përdorën, në përgjithësi e kanë ma shumë se një përdorim. Mas pari është përdorimi original. Përdorimi originali cilë është përdorimi gjuhësor, lingvistik, edhe këna thonë që vëtë el-ma'na el-lughawi. El-ma'na el-lughawi, përdorimi gjuhësor. Edhe është përdorimi i reformuar ose shkencor, apo teknik, i cilë është përdorimi ri që ka rrjedh apo ka ardhë pi përdorimit original. E kjo që vëtë el-ma'na el-istilahi. El-ma'na el-istilahi. Përdorimi gjuhësor është atë përdorimi që e kanë përdorë gjithmonë arabët. Pej që Allah subhanahu wa taala i ka kriju edhe gjuhën e tyre, ato të kanë përdorë këtë kuptimin gjuhësor. Pas për shembull, kemi marrë shembullin diellin, do të thonë gjithmonë arabët dielli ka thonë që ati rrethet në qiell që ndryshon edhe bëhet ditë. E këto përdorime të reja kanë ardhur më vonë. Dhe këto janë tri. Mirë, po kena thonë që naj të shkencët islamike dhe ndevëse tonë e sarfe kena mi marrë veç dy këtë përgjithsi. Dhe thonë veç dy kuptime, jashtë asë atina gjohësor. Dhe thonë kena me konë ma shumë të angazhu me këto dy. E para është kuptimi islamik, edhe dyta është kuptimi shkencor. E me këtë kuptimi shkencor, me jero ma shumë klasat e sarfe, ose mësimet ndevëse dhe sarfe. Dyja që to logaritën se përdorime teknike. Pra edhe kuptimi islamik, edhe kuptimi teknik. Pra jo, a i gjohësor. Qëllimi kësaj në është që një fjalë e ka pas kuptimin e saj original gjohësor, që rësam që u përdorën të arabt, pasaj kër u shpalë Kurani edhe suneti, atër aje fjalë e ka marë kuptimin islamik të fjalë. Pa marë unë zerë për kuptimit gjohësor, që e ka pasaj ju ka do një kuptim maj veçant, në cilin përmenën Kurani ose në sunet. E pasaj ma vonë, dhe mas dhekjes pejgamberit sa më sonë, edhe mas dhekjes gjeneratës të parë, të sahabeve, kanë fillu mu grumbullu, mu të bu shkencët islami. Pa që nuk, dhe thonë, ato kanë qenë vendosëra, pejgamberit sa më sahabeve, mirë pas kanë qenë të grumbullu me, edhe në dame, në shkencët saktume. E pasaj, kër i kanë grumbullu këto shkencët, atëherë, djetarët kanë vendosë, kanë fillu mi vendosë kuptimet teknike, apo shkencore, për se cilën shkenë saktume. Edhe që kjo është taj elmana e listilahi, që kam, elmana e listilahi. Për shamullu grumbullu nahvi, gramatika, usulul fiqh, shkenca fiku, bazat fiku, shkenca fikut, e tefsirit, e hadithit, e kështu më radhë, edhe djetartë kanë pas nevojë për terme, njërë që mi përdorë, mi dhonë kuptim shkencor, që aty në tjene. Pra, ata këtë mjëre kanë pas, me dhe qëllimi të e ka qenë mi ashtë shpjegu ma letë kërku si dijes, mi abo ma të letë kuptimin e termave. Edhe të më dhe kështo ka rrje dhe ka fillu përdorimi ri që është përdorimi shkencor. Nga njerë ndodhë që kuptimi shkencor edhe islamik është janë të njëta, ndodhë dhe kanë të njëti kuptim. Nga njerë ndodhë kështo. Nëjse, qështë thamë, në gjithë liber që e mësojna edhe shpjegojna e kështu më radhë, atëherë gjithmonë, ashtë e këni pa dhe gjatë derseve, thotë kuptimi gjuhësor është kjo, kurse kuptimi shkencor, apo nga njerë dhe kuptimi islam është kjo. Pa e që është më rëndësi me ditë që kuptimi gjuhësor është maj përgjithshëm, kurse kuptimi shkencor është maj veçant. Pa, në origjinë ka të njëti kuptim mirë, po jep një kuptim matë veçant. Për shambull e marëm, e këna marë një shambull që i, këna marë shumë shambull, mirë po,
na kam marrë vetëm një që jep tri kuptimet ose që i ka tri kuptimet. Është fjala fik. Fik. Fjala fik e ka tri kuptime, dhe secili kuptim do thotë i kthehet kuptimit gjithësor, e ka një se pi aty ka derivu. Pra aty e ka burimin. Mas pare, kuptimi gjithësor i fjales fik është me kuptu diçka. Pra çdo lloj kuptimit. Kur dikush kupton diçka, atëherë thuhet çaj ka pas fik. Ai ka fik. Kjo është kuptimi gjithësor. Ai ka fik. Pastaj vjen kuptimi fetar apo islam, që u përmend Kur'anit dhe Sunet pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. E për qëllim është mi kuptu gjitha çështjet e fesë. Pavarësisht a ka të bëjë me çështjet e akides apo me çështjet e adhurimeve, ibadete. Që shuan ibadat, don adhurim. Don mi kuptu çështjet e fesë, kush i kupton çështjet, ku i Allah subhanahu teala e fik, që ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ja ka dosht hajrë, ja ka dosht mirë. Po me kuptu fejnë Allah subhanahu wa ta'ala. Po dhe në Kurana në sunet ka argument për këtë loj të kuptimit apo këtë loj të kuptuarit. Për shambull, nga me sa mi ka thon e ka lutë Allah për Ibn Abbas radiallahu anhuma, Allahume fekihu fit din. Allahume fekihu fit din. O Allah jepi fekh në fej, jepi të kuptuar, me kuptu fejnë Allah subhanahu wa ta'ala në përgjithsi. Pasaj kemi thonë nëse dënë mu lutë për vete, atërë thua Allahume, fekihni fit din. Kjo është një lutje e mirë, që është mirë me bo vazhdimisht besimtar. Kërsa jetë, argument për Kuranit është ajeti, ku Allah thotë, wa ma kene l'mu'minune, li jenë firu kafe. Nuk do të besimtar që gjithë, do thotë me shku për njëherë në luft. Felau le anafara min kulli firkatin min hum taifetun li jetë fekahu fit dini, wa li unë dhiru kaume hum i dharaj la'allahum yahdharun. Mirë po thot sikur pe çdo grupi bashkësie të besimtarëve të ishin shkuar një grup të lehtë fef kahu fi din, që me kuptu fin. Po më bë talebe, më bën zëzdi. Po më bë xhallar. Tonë edhe wali yunziru qawmahum idha raja'u ilayhim. Edhe më jau tërheq urejtën popullit tyre kur të kthehen te ta. Idha raja'u ilayhim. La'allahum yahdharun, dashta ata po thot bën pe atyre që i frikson Allahut edhe kanë kujdes. E ruhën pe gjënave, ja hedherun. Po kjo është kuptimi islami, fjales fik, kuptimi fetar, me kuptu fin përgjësi. Pasaj ka orë kuptimi shkencor, që është ta mas gjënave të sahabeve, do është ta dhe ma vonë, kër një themelu shkencat, atër fik është vetëm shkenca që ka të bëj me dispozitat. Ligje, dispozitat e Allah subhanahu teala. Po qysh mi zbatu ato në, në jetën tonë për të qëpë. Po nëse shkën e i thunë e Arabit fekihni, që që kemi marë si shambull, atër nëse është njeri thjesht, aj komë të përgjish, ka me thonë qa përdonë me kuptu. Sa e kuptan e këthën të kuptimi tina originali, e kësaj fjale. Po në që fek është me kuptu, edhe te pili patina që me të adha një të kuptum, për një sen të caktum. Kurse nëse shkën të një djetarë e i thu fekihni, atëra i do thotë e shkën të apin një aspekt e këndërshtimi tjetër. A e kuptan që te përdojnë mi thonë, më jep më mësë fikun. Edhe ka me të thonë, mere filan livrën e caktume, edhe janë iso me shpjegojna, edhe të mësë fikun. Po, pastaj vazhdojmë me fjallën sarf. Edhe fjallëa sarf, pra i ka këto dy kuptime. Fjallëa sarf e ka kuptimin el-ma'na el-lughawi edhe ma'na el-istilahi. Prandaj, qysh ka thonë autori fil-ma'na el-lughawi, në kuptimin gjuhësor, sarf i ka, do thonë, sillet rrëth dy kuptime, kjo fjallë, gjuhësish. Është me ndryshu diçka ose me rëtullu. Me ndryshu ose me rëtullu. Po shambull për Koranit, në që përdojnë kuptimin e saj gjufësor, Allah thot, va idha ma unzile suratun, nadara ba'duhum ila ba'din, helja rako min ahadin, thumën sarafu. Kër shpallën dhe një sure, eta e shikojnë janë i tjetërin, edhe i thojnë, a ju pa në i kush, helja rako min ahadin, apo jo shenë dhe i kush, edhe pasaj dhe të largohen, ja këta i në shpinë e pijamit. Atër Allah thot, saraf Allahu kulubehum, Allahu ja undryshën zemrat atyna, ja rotullan zemrat.
bi annahum qawmun la yafqahun, për arsye se ata janë popull që nuk kuptojnë. Pra edhe këto është la yafqahun, kuptimin gjuhësor, nuk kuptojnë. Allah janë ndryshon apo ja rotullon zemrën. Nëse janë edhe disa ajete që kemi marrë si shembull, mirë po besoj që ajo qëllimi dhe kuptimi i fjalës sarf u arrit, domthonë me ditë se çka do thotë gjuhësisht. Kuptimi i stilah i sarfit është çështë thon lloji veçantë të ndryshuarit apo të ndryruarit. Pra kuptim të veçantë, më ndryshu, më ndryu diçka. Po më ndryshu apo më ndryu diçka konkrete. Edhe për me arrit diçka tjetër që është shumë më konkrete. Me arrit diçka që është shumë më konkrete. Çka është sarfi? A kemi përkthyer definicionin, besoj që më vonë është edhe arabisht e shkruar, autori thotë është të ndryruarit e mazdarit, o burimit, rënjes fjalës në forma ndryshme, po më ndryshu, më ndryshu, më është ndryshu në forma ndryshme çat mazdar, çat burim. Për çfarë qëllimi? Për të shprehur kuptimet ndryshme. Për më shpreh kuptime ndryshme, të cilat nuk mund shprehen veçse përmes këtyre forma. Nuk mund shprehen ndryshe veçse përmes këtyre forma. Kjo është sarfi. Po që nga thonë një mënyrë ma letë për me mojtëmen është, këtë definim është mas pari me pysë me kujtë vetën se cilë është realiteti i sarfit. Edhe e dyta, cilë është arsyja, pse bojnë a sarf, po pse i ndryshojnë a mazor. Realiteti i sarfit është me ndryshu, me shëndru mazdarin, burimin forma ndryshme. Kjo është. Pse e bojnë a këto, për çfarë arsyje, është për me shprej kuptimet ndryshme. Që nuk i mundësi ti mund shprejme ato kuptime veç se për mes të në forma që i ke ndryshu dhe për i ke shëndru. Nuk i mundësi ndryshme mund shprej do thot në gjuhën arabe veç se për mes të në forma. Pas, pra vazhdan të ekse autore thot ta'rifu ilmis sarfi. Ta'rif kemi thonë është definicione po për kufizim. Ta'rifu ilmis sarfi, për kufizimi i shkencës sarfit, i shkencës sarfi. Pasta kemi thonë që autori ka fillu këtë temë një hyrje, zakonisht hyrje në fillim këtira e mund mi gjithë dhe të koncepte, mirë po nëse do një për përsërita. Me para është el haddu, pra definicion i shkencës. E dyta është el maudu'u, tema apo tematika kryesore që është jalla kjo shkencë. E treta është e themer ato, frytet, rezultate që në jakë kjo shkencë. E themer ato. El fadlu, vlera kësa i shkencë. Pra vlera në fejnë islame, që fa vlera ka. E nisë betu, pozicioni që e merë kjo shkencë mes shkencëve tjera. El wadu'u, themelusi i kësa i shkencë. El ismu, emri shkencës. El istimdadu, burimi shkencës. Prej ka i merë burimet. Hukmu shari, vendimi islamik apo fetar për to, edhe el mesailu, çështjet që i trajton ose çështjet e kësaj shkence. Edhe kemi mësirë në poezi që i përfshin gjitha këto, ku poeti thot inna me badi kulli fenin ashara, principet, parimet apo kriteret e çdo shkence janë 10. El haddu wal mawdu thumma thamara, definicioni, tematika, pasaj frytet. Wa fadluhu wa nisbetun wal wadhi'u, vlera ti, pozicioni që e ka dhe themeluse, wal wadhi'u. Wal ismu l-istimdadu hukmu shari, pasaj është emri, istimdadi burimi edhe vendimi, apo vendimi fetar. Edhe dhjeta mesailun, dhjeta, çështja që kanë bënë me këtë shkencë. والبعضu بالبعض اكتفى ومن دار الجميع حاز الشرف. والبعضu بالبعض اكتفى, dhe nëse i din disa, mjafton ndaj disa tjera. Mirë po thot ومن دار الجميع حاز الشرف, mirë po ai që i din gjitha ai ka arrit opozit lart, ai që i din këto 10 principe çdo shkence حاز الشرف, ka arrit me grumbullu me të burë dhe vetës sharaf, do thot pozicion të lart. Edhe autori pra jep këto definicionin në librin e tij. Allahu subhanahu wa taala thot: "E'lam diye
أن التصريف في اللغة أن التصريف في اللغة التغيير دية تصريف فان كلوما دية تارت صرف دي كان تصريف هذا صرف كورس تاش يثون مش صرف أش ندالم دو ثوتي هول تشوش مسكين تويا ممير بار إن شاء الله سكبار أن التصريف في اللغة التغيير dhe tasrif gjësisht ose në gjuhë dhe thot e tëghjir, ndryshim e tëghjir është më ndryshu o fissina ati kurse në shkenc fissina është gjithashtu shkenca për qëllime të huilu lë aslë lë wahidi ila emthiletin mukhtelife të huil me shëndru o tëghjir është më ndryshu që e përmanëm kurse të huil është më shëndru lë aslë lë wahidu burimin e vetëm Pra mazdarin është fjala, që jemi shmjegu, mazdarin, burimin e vetëm, ila emthiletin mukhtelifetin, në shemujt ndryshme, në forma ndryshme, mukhtelife të ndryshme, li me anin maksude, për kuptime, cilat i kena për qëllim, maksude, pra për i kastit është, cilat dëshirojna i kena për qëllim me fol, la të hsullu illa biha, cilat nuk munen më arrit veç se për mes këtyne, po është të kuptime, nuk munen është mi arrit Nëse ki për qëllim me fol, nuk mund është me arrit veç se për mes ndryshimit që ti mazdari duke i dhanë forma ndryshme. Mirë. Pasaj kemi thanë që pa ndryshu po. Aksamul kelime, kjo dhëtë me thanë e para. Mirë. Aksamul kelime. Llojet e fjalëve në gjuhën arabe. Sa janë? Janë tri. E para është el ismu. Do të ketë fjalë në gjuhën arabe ndonë tri. Nuk kanë më shumë. E para është el ismu. Emri, kurse shumë se është el esma. El esma. Çka është ism? Ism është një fjalë e cila jep vetëm një kuptim. E jep vetëm një domethënie. Kujtë më shumë. Këmi thonë kjo mundet me kanë diçka fizike, e gjallë ose e vdekun, u mundet me kanë edhe diçka abstrakte. Por shembul, shemsun është ism, është fizike, po do të nuk është e gjallë. Khalidën është ism, do në është fizike, mirë po është e gjallë, njëri, Khalid. Ilmun, do të është emër, mirë po është për diçka abstrakte, do në diçka që së është fizike. Ilmun, dija. Pasaj loj e dytë është fi'lun, apo el fi'lu, folja. Shumë se është el ef'alu, el ef'alu. Folja është në fjalë, kemi thënë që e jep edhe një kuptim, po zbashku me kuptimin e jep edhe një kohë caktume. Një kohë specifike në cilin është duke ndodhë ose ka ndodhë qaj kuptim. Në cilin qaj kuptim ka ndodhë. Por shambull, kemi marë fjallën darabë, foljen darabë. Darabë a i ka guditu. Kjo i ka dy kuptime. Do në kuptimin e goditjes, po të regon që dikush ka godit, mirë po të regon edhe kohën kur ka ndodhë kënë godit. Pra në kohën e kaluar. A i ka goditur në të kaluar. Edhe loj treti fjallë është el harfu. E shumë se është el hurufu. El hurufu. El harfu pjesëzot. Në qëllimi është pjesëzot. Harfu është një fjallë e cila jep një kuptim do në thone vetëm për mes një fjallit tjetër pra vetë nuk tjep kuptim të plot nuk tjep të kuptim të plot mirë po do të gjithë shysh mja bashkan gjithë një fjallit tjetër po shamë dhe kemi marë fjallin min që është prej do veç vetë nuk tjep kuptim prej, qka? Do s'ta jep kuptimin e plot mirë po nëse ja bashkan gjithëm një fjall el bejtu, min el bejti atër të regon pse prej shkafit ka rrjedh një diçka për shkak prej shtëpisë. Kom dal prej shtëpisë apo e kom pa filanin të dal prej shtëpisë e kështu me radhë. Po ashtu fjala pjesë zafi në nuk jep kuptim të plot. Mirë po nëse thu fil Medinati në Medinë, atëherë ta jep një kuptim. Po çfarë është dallimi mes ism edhe fel, është se ism tregon vetëm një gjë, e që është domethënia, kurse feli i tregon dy gjëra. Që është domethënia dhe kohën kur kryhet çaj domethënia. Pra ose e kaluara, ose e tashme, ose e ardhme.
Për shembull fjala eh. Fjala eh. Më shkoj arabisht. Ehun. Tregon vetëm një gjë. E që është domethënia e vllaut. Pra një vlla, ehu. Po ashtu fjala uht. Pra motër. E tregon vetëm një gjë që është pra kuptimi. Motër, uhtun. Uhtun. Po ashtu fjala dërbun. Goditje ose një godit. Edhe kjo është ism. Pse? Sepse ta e vetëm një kuptim. Që është goditur. Kurse fjala darabe që është thënë po tregon për dy gjëra. Domethënien e të goditurit edhe kohën kur ka ndodhur. Domethënien e goditur edhe kohën kur ka ndodhur. Po kjo tregon se ajo është fil. Nëse këtu vazhdojmë poshtë. Këto e në disa shamë që pa të marë që tregon që është ism. Shemë sënë djeli, ilmun dija po shkenc, të uhidun, edhe el ibadet u adhurim. Darabe, a i ka goditur, hua, darabe, hua, a i ka goditur. Pra e që është më rëndësi këto me sharu, është se, kur themi që darabe, edhe çdo folje tjetër, folje për arsye se e tregon kohën, qëllimi është një kohë specifike, të veçantë, kur ka ndodhë. Pra ka ndodhë kaluarën, apo ndonë tashmen, apo të ndonë tardën. Ta në jepë një kohë specifik. Ka se ka disa jame që në jepin kuptimin e kohës. Mirë pa ata nuk bon foljen me këtë kuptim. Pse? Ka se nuk jepin një kohë specifike, në dveçan. Për shamull, el gurubu, përëndimi djelë. El gurubu. El gurubu. El ghurubu është përëndimi djelit. Mirë po, djelit përëndonjë gjithë do ditë. Kështë që ajë nuk po të jemë një kod dveçant kur është të ndodhë përëndim. Apo ndodhë tash, apo ka ndodhë dje, apo do të ndodhë nesër. Thonë qëllimi, do thonë edhe pse kjo është emër, nuk të jemë një kod specifike dveçant. Përëndaj nuk kënë të foljet. Po ashtu është edhe folja el ane, tash, tani. El ane. Tash, edhe kjo do më thonë është diçka relevante që nuk t'jep diçka të veçan një kohë kur ndodhaj. Prandaj është vetëm emër, nuk është kohë. Po kjo është, do thotë, është mirë me kuptu për arsye se kohën si në qëntarën me po një emër i cilë ata jep një kuptim, një kohë edhe me mendu që pësa i nuk kënë të folje. Po shumëll është njëjtë edhe e shuruku, lindja djelit. Mirë po djeli linë për qëtë ditë, shto që sta jemi një kod veçant kur është të ndodhë që ajë do më thoni. Prandaj nuk hinë të foljet, po hinë të mbetë të emër. Një lindare tjetër fjallet që kemi marë është se ato ndohën me gjemi detun edhe mushtek katun. Gjemi detun edhe mushtek katun. Gjemi de, gjose është është diçka që është inkurt. Gjemit, është diçka që është i fortë, i ngurtë. Do thonë që s'mun është më nxjerr diçka pisaj. S'mun është më nxjerr diçka pisaj, për shembull figurit. Nuk mund është më nxjerr kurrë pitin, asë është i ngurtë. Kurse kuptimi teknik ose shkencor është i referohet fjalëve që mund të marrin forma ndryshme. Pra fjalë që derivojnë për një fjalë edhe marrin forma ndryshme. E nuk mund derivojnë fjalë. Nuk mund të marrin forma ndryshme. Këto janë gjamide. Kose mushtek ato nështë të kontrë ta. Do të gjësish do thot pa i derivuar, i preardhë, që u nëzirë për i diçkapi tjetër. Mushtek, është që është nëzirë, është marë, është përfituar për i diçkapi tjetër. E kuptimi kësaj, fjalla është, ose i referuat aty në fjallve që zakonisht, ose kryesisht që ndryshushme.
Do thonë mundën me marë forma ndryshme, mundën me mu vendosë dhe me marë forma ndryshme. E tash, kemi thonë që shumica emrave janë gjamite. Shumica emrave janë gjamite. Kurse shumica foljeve janë mushtaka. Shumica foljeve janë mushtaka. E na nivelin e partë sarfit, kena misu qësh kemi thonë edhe qësh e kemi po, se foljet janë ato që ndryshojnë mas shumëti. Foljet janë ato që le ndryshojnë mas shumëti. Kurse emrat nuk ndryshojnë shumë. Pa shumë pa ndryshojnë. Foljet janë ato që ndryshojnë mas shumëti. Edhe qësh ka thonë Ibn Maliku në elfinjën e tina, wa ba'du fel fi'lu men jahkumu të sarrufehu. Wa ba'du është e ma ba'du që thonë. Fel fi'lu men jahkumu të sarrufehu. Sa i përket foljes, a i cili e perfekcionon ndryshimin e foljes, të sarruf, pa me pas sarf foljen. A i cili arrin edhe e ban forën më të mirë, jahkum, i vjen që e ka perfekcionu që ato, me ndryshu foljen. Jehuz min e lugati el ebuabe vë subële. A i ka grumbullu rrëdh vetës. Jehuz, që shë e morëm edhe manalt haze, ka grumbullu rrëdh vetës dyrt edhe rrugt e gjuhës. Pra i ka mbledh rrëdh vetës kejt dyrt edhe rrug për mes cilave dhe për tonë gjuhë. Pra i ka shumë të letë me folë. A i që e ka perfekcionu ndryshimin e foljes, me njahkum të sarufa. Pasaj thot fa hake nadhmen muhitan pil muhimmi. Ka ta unë për ta jep t'y një nadhm i bjen poezi. Përse nga se fornë poezi se ka. Muhitan pil muhimmi, i cili ka përmbledh gjërat më të rëndësishme. Pil muhimmi. Muhitan, i ka përfshi pil muhimmi gjërat më të rëndësishme. Ma kad jahfi të fasile men jastahdiru l'gjumela. Ka ta aji cili i din bazat, i din parimet, gjumel, njërë përgjithshme, i din ato, i stahdhir, a i që vazhdimisht i konë mendjen e tina, jahvi të fasile, a i gjithashtu kom i përshin edhe detajt, i din edhe detajt. Po këto është edhe përkëthime, që kemi thonë, e këtyre poezive, e më badu është që kjo, çdo gjë që vjen pas, kush do që bëtë ekspert në ndryshimin e foljes, ai do t'i mbledh grumbulloj të gjithë kapitujt dhe rrugët e gjuhës arabe. Kështu merë këto vargje, nadhëm, fehake nadhëmën, merë këtë poezi këto vargje, cilat i përfshin më të rëndësishme. Dhe sigurisht, ai cili njeh parimet, me një stahdhirul gjumela, që thëmë, përfundimisht do t'i di edhe hëllësirët, kom i ditë edhe detajet. Pasaj kemi mësu një parim që është shumë i rëndësishëm gjuhën arabe, që është iltimas ul khife. Iltimas të kërkuarit. Al khife, letësim. Me kërku letësim. Në vazhdimisht arabët e kanë përdorë këto në gjuhën e ty. E kanë kërku letësim. Sa ma letë me bo gjuhën me fu. Pra, qështë kemi thonë edhe kemi po që nivellin e partë sarfit, kena mësu parimet përgjithshme gjuhës arabe. E pastaj kemi thonë që këto janë disa preashtime nga këto parime. E arabët kur veprojnë kundër parimeve apo rregullave të tjera, atëherë kjo ka ndodhur ose për shkak të një dobie të konsideruar që është kjo iltimasul khife, me kërku lehtësim, apo për shkak të rrethanave, pas kanë pasur çfarë ka vepruar kështu. Mirë. Pastaj kemi marrë llojet e kohës. Cilat janë kohët në gjuhën arabe? Kohët në gjuhën arabe. Pra do të me bëhet dallim mes llojit të kohës edhe llojit të foljes. Don kohën në gjuhën arabe janë 3. Pra kohët quhen al-azminatu, zamanun, shumsi al-azminatu thalathatun. Kohët janë 3. El-madi, koha e shkuar. El-halu, koha e tashme. El-mustaqbalu, koha e ardhme. Kto janë llojet e kohës. Mirë po, llojit e foljes janë gjithashtu tri, pos nuk bën një përzime këtu të kohës. Pa, le falu thelathatun, e para është el-madhi. El-madhi është fjale cilë e shprej një akt që ka ndodhur në të kalume. Fjale që e shprej një akt që ka ndodhur të kalume. Për shamull, që shemurëm, pa, ka ndodhur të kalume sa për këtë kohës kër jetë u folti. Darabe, a i ka goditur. Ose dhehebe, a i ka shkuar. Ose kharaje, a i ka dalë. Pra ka ndodhë para kohës kër jetë u folë. E dytë është el-mudari, folja e dytë.
është fjala e cila shpreh një akt që është duke ndodhur tani, kohën e tashme. Pra. E tregon el hal, e tregon kohën e tashme. Mirë, po për folja na nuk themi që folja është el hal. Po themi është el mudari. Pra, folja ose fjala që shpreh një akt që është duke ndodhur tash, këto momente, është duke ndodhur në këto momente. Për shembull, ja dribo, ai godet, ai është duke goditur. Po po tregon që është duke ndodhur tani këto momente kur je tu folti. Edhe lloji i tretë i foljes është el emru. Urdhëri, urdhnimi, me urdhnu diçka. Pra fjala el emru është fjala që shpreh një komand. Për me tregu që me ndodhë dhe shka tarme. Për shambull, kërë thu, i thu tjetër, i dhrib, godit, do thot kjo folje kur në ndodhë, kjo veprim, kjo aku në ndodhë, do në tarme. Jo në momentin kërë i du folje. I dhrib, goditja ka marrë ma vonë, ka me goditja tjetër. O hrujgj, dil për shambull. Kjo ndodhë pasi që ti e jep urnin, komandën. Pasi që ti e jep urnin, komandën. Kështu ndodhën foljet. Kurse kohë ndodhën ato të vijën, që i përmanë më lartë, pra el-madhi, el-halu edhe el-mustakbil. Mirë, pastaj është kemi artë e taksimu l-fe'l. Ndarja foljes, që është ka thonë autori. Pra kjo taksimu l-fe'li, kemi thonë nuk është për vendosis, po titujt, ose temat si ka vendosë autori, po ata cilët e kanë butu librin e ti. Për me bëmë atletë për lezuse. Taksimu l-fe'li, taksimi vjen me nda, ndarja foljes. Pasaj që dhëtë autori, thumë el fi'lu, imma thulathijun, wa imma ruba'ijun. Pasaj folja është ose treshe, ose katërshe. Thulathijun, imma, wa imma është ose. Imma thulathijun, wa imma ruba'ijun. Ose kështu, ose është. Thulathijun është folja që i ka tri shkronja. Që është të përbërë për i tri shkronja. Ruba'ijun është shkronja që do thot shkronjat e saj originale këna me përsrit e shala më vonë edhe këna e dini këna më herët i është 4 po i ka 4 shkronja originale kërse thole ati unë i ka veç 3 shkronja originale pasaj kemi marrë disa përnime numre ma i vogël shkronja që mund është me gjithë në një folje është 3 pra. Ma pak nuk ka shkronja originale është fjallë atje në rajnë është 3 veç 3 shkronja jo ma shumë. Ka mundësi, mësi që bëhat sarf folja, me pas ma, ma pak shmoni. Për shumë, me pas veç dy. Ka mundësi, me pas veç një shmoni. Mirë, po në origin, i ka tri. Për shumë, dhe waka, a e ka rujt. E ka rujt ato, waka. Waka hu. E ka rujt ato. Dhe për kësaj është, pastaj, i teha. Është rujt. Është, është më tehi. Njeri që cilë është ka tahua. Mirë po kërë njën të urdhni, va ka bëhet ke. Ke, veç një shkronjë. Nësë është shëmës ku, ja ju helledhina amenu, ku e në fusëpe, va e helikum nara. Shë që qëllimi kësajnë është që një shkronjë mundin, një folje mundin pas mas pak të veç tri fjallë, të veç tri shkronja qëllimi është në origin. Jo mas e që të bëhet sarë. Për shamë dhe kemi marë darabe, a i ka goditur, alime, a i ka ditur, edhe kabura, dhe thot ati i ka bo var, e ka varos. Pra rënja shkronja dhe të një folje është ose 3 ose 4, kjo është qëllimi, rënja foljes, jo ma shumë, ose është 3, ose është 4. Mas pak ti mundet mi pas 3, po mundet mi pas edhe 4. Ma shumë se 4 nuk ka, edhe më pak se 3 s'ka. Shembuj kur folja është me 4 shkronja, e kemi marrë dhe në derset e fundit, është dahraja. Dahraja, a është rotulluar. Zelzela, a është dridhur. Wasfasa, a i ka bove zëjse tjetër. E ka bove ka cyt, i ka bove zëjse tjetër. Wasfasa. Pasaj kemi thonë që, pra dhe që, pe asoj që e thamë të ashmanaltër, që foljet, ose dhe thot i kanë hëruf asli jetun shkonjët originalet rënjës që si ju ka shtu asli shkonjët jetun ose kanë edhe shkonjët shtes hëruf za idetun shkonjët shtes hërufun za idetun shkonjët shtes edhe keni marë si shambull po dhe gjatë shpikimeve ju e keni parë dhe thot se si shtohen shkonjët
te folja, do thonë që rishtohen shkronja shtesë, për shambull jatë dribune. Jatë dribune, rranja kësa është darabe, pra shkronjat originale ose aslije, hruf aslije janë da, ra edhe be. Pra ju ka shtu ja, wow edhe nun, jatë dribune. Ata goda, ata janë godasën ose janë duke goditur. Darabet, ajo ka goditur, pra ju ka shtu te. Ta dribeni, ju dy, goditni, ose ato dyja, godasin, ta dribeni. Entuma, ta dribeni, huma, femrore, ta dribeni. Dehrogje, tu s'ka shkojnë shtes. Pro kjetë janë originali. Mirë po nëse thonja dehrogjet, aja është rotulluar e tër ta, të njithë është shtes. Dehraja, ata dy janë rrotulluar, është tu elif, elifu lithnej. Ju dehrijune, ata rrotullohen. Për i ka shtu këto tri shfoni. Ja, wow edhe nun. U dehriju, unë rrotullohen. Ju ka shtu hemze në fillim. Do thonë vetëm hemze në fillim, ju ka shtu vetëm shumë. Tu dehriju, anta, tu dehriju, ose hije tu dehriju, ajo ose ajo te ose ajo rotullohen rotullohet pra është ju ashtu taja kurse dahrajetun kjo është ism është mazdari dahrajetun është mazdari një rotullim pastaj vazhdon autori edhe çka thot po e kuptum që e thumë el ferlo imma thulathiyun wa imma rubaiyun pastaj folja është ose është tresh ose katërsh wa kullu wahidin minhuma dhe secili prej atyre dyve o kullu wahidin se cili min huma prej atyre dyve pra prej thulathijun edhe rubaijun është imma mujarradun au mezidun fihi ose është mujarrad imma mujarradun ose është mujarrad ose është mezidun fihi janë e piktyr qa është mujarrad edhe qa është mezidun fihi pra se cilje piktyr në është ose mujarrad ose mezidun fihi po piksoj po dalin të është katër lojët folja pra fejlun thulathijun mujarrad fejlun thulathijun mezidun fihi fejlun rubaijun mujarrad fejlun rubaijun mezidun fihi katër se cilë e për këtyre thot ose është ansorës. Mujarradun është një folje cilë është e lirë nga shtronja shtes. Që do një poshkojnë apo? Tanë është në salim, gajrë salim. Tani vin është të limizan o sërfi limizan dhe që të dojë të një mësë në përshore e mime në përshem që kja në kohë të latë që këtë këtë ditëve i mëngjesit ati ku ne këllë të të që e sinë në të arshi që është sa është i ronë po e shënë a është dikon që është sa është i bukër ja, arabisht jo është që përkam përkri, po gabim është e po në është sa është i ronë sa është i ronë që është të ronë i bukër që që të bëshkuin, a? Që është i bukur dhe që është i ra. Dhe i sa të kthejnë të vëzim. Nëse e shkuin, a? Zinëtun, atër që kjo është bukuria. Zinë. Nëse e shkuin, a? Zinëtun, atër që kjo e peshë. Rëndësia. A të është zinë e tu, arshin. Nuk është zinë e tu.
A ka dallim. Është mirë mja, kush ka mundësi, mja u të regë vrejtën që në botimin e rinjit me përmisu këta. Kush ka kontakt me ata përkësifësit, ose kush në ka në cenzus ata, mi kalëzu që është gabim, me thonë, mësë me ba dallim me zinë edhe. Pse fjala zinë, në origjin ka qenë uaznën. Uaznën. Edhe që është thamë, Arab gjithmonë kanë Iltimasul Khifë. Iltimasul Khifë. Ta është uaznun, ju ka ardhëron, e ka njek vavin, por mu të rgu që aty u hek e vavja ka qitë tanë fund, zinë ton. Edhe ka edhe fjallë tjera në Arabishë kanë me fokshën. Dhe nuk është dojshë uaznë. Dhe ne hekun vavin, vendësojnë e vendosin tanë. Që, se ma leto me thonë zina, se me thonë wazën, do në shqiptim është kjo. Dhe të është në tima se lëkhife. A kjo zina është tjetër bazko, nuk është pëj vaznit, është pëj zane, zëj jene hu, e ka zbukuru ato, në tjetër. A e dhe në direkt ndorë shënë? Se folën për thashesh. Mirë, tham, më gjarrët është një folje cila është e lirë nga shkonja të shtesë. është e lirë për i shkonja dhe shtesë. Ta në të gjrit është, kore për me zidu në fihi, është një folje e cila ka shkonja shtesë. Ka shkonja shtesë, cilat o ju kanë shtu. Këna thonë që mund është shkurtimisht me thonë me zid. Me zid. Po ma let, po edhe me thonë, nëse thonë me zidun fihi, dhe thotë me zidun i shtuar, fihi në të. Mirë po edhe me zidun nëse thonë, mu gjarrët edhe me zid mjafton. Tonë është e pranushme në këtë shkencë. Po qështë thamë paremisht aje që autori po të tonë me në thonë është se folja në po fillimisht ndohën 2 pasaj në 4 loje. Folja me tri shkonja, e cila është e liruar nga qëta shkonja së tekstë. Po fejlun, thulathijun, më gjarë rëdun. Fejlun, thulathijun, me tri shkonja, më gjarë rëdun, që është e liruar me këtë shkonja së tekstë. Për shamull, darabe. Sko kur fa shkonja së tekstë, darabe. Pasaj, fejlun, shkonja, folja e cila, me tri shkonja, e cila përmba shkonja së tekstë. Fejlun, thulathijun, me zidun. Ose me zidun fi. Për shamull, jadribune. Ju kanë shtu këto. Ja, wow edhe nun. Ose që shëmurë më lartë darabet. Ose darabe. Huma darabe. Ose darabeta, e kështu më rrë. Pasaj, fiilun thulath rubaijun mujarrad. Folja me katër shkronja, e cila është e liruar, i shkronja është tesë. Pra nuk ju ka shtu kur fa shkronja është tesë. Dah rajar. Si shambull. A është rotulluar. Edhe fiilun rubaijun me zidun fihi. Fejlun rubaijun me zidun fi folja me katër shkronja e cila përmban shkronja shtesë. Për shembull yudahrijun. Wa kullu wahidin minhuma imma salimun wa imma ghayru salim. Wa kullu wahidin minha është këtë rast. Wa kullu wahidin minha. Edhe secila prej këtyre thotë është ose salim ose ghayru salim. Po më nalt, nëse këto e marrëm më vonë inshallah. Tash këtu në radhë është El Mizanu Sarfi. Peshoja morfologjike, po nëse doni po poshojnë pak, tani vazhdojmë inshallah me orën e ditë. Po. Allahu alem sallallahu alaihi wa sallam Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Ju kujtun sa në tesh. Kujtun ka pa. Ta du do në pa. Uja, vetë në ikë pisë goda, ta zinë në zinë. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله مير نرى دشت الميزان والصرفي الميزان دشت بشوريا الصرفي مورفولوجيكي واشر يتاكون صرفي كمي صان كيو يا يكتو شو هو تياء النسبة Jo, ja, përkatsis, që e ka ozon që i takon që atina.
Për shembull, Albania është shqiptare, si ta kanë shqiptarët. Kosovën, kosovar. Nahwiun, gramatikor. Po ne ka shtuje nahun plus ja nahwiya. E kështu më radhë. Saudiun, saudit. Peshori është vegël për mimat fjalë. Mimat fjalë do të thonë me di se çfarë forme ka fjalë. Dhe kjo është shumë rëndësishme sa. Që që kemi pa dhe vetë që atërë se kaj. Që është forma fjale, që ka përfshin? I përfshin 4 gjera. Po numrin e shkonjave, radhitin e tyne, sa harakate dhe sa sekenate i ka. Edhe ka shkronje shtes, apo i ka vetëm original. Po shamu dharabe, e shonë se i ka 3 shkonje. Dad, ra edhe be. Radhitja ty në e para pra rëta, e dyta ra, e treta bë. Harakate dhe sekenate, sekenate nuk ka. Do në ka vetëm harakate. I ka 3 fetha. Edhe, shkonja të shtes, edhe originali shonë që shkonja shtes nuk ka. Do shkonja para është originali, e dyta është originali, edhe treta originali. Do të thonë nuk ka shkonja shtes. Ja të dribune, e shonë që sa shkonja i ka 6. E para është ja, e dyta është da, dad, ra, baun, waun edhe nunun. Shkronja par ka fetha, e dyta ka sukun, e treta ka kesra, e katërta ka dhame, e pesta ka sukun, edhe gjashta ka fetha. Pra fjale i ka gjithsej, katër harekate edhe dy sekenat. Jaldribune. Shkronja shtesë originale, shohem që ja është shtesë. Da është originale, ra është originale, be është originale, wa është shtesë dhe nun është shtesë. Pra fjale i ka 3 shkronja shtesë dhe 3 originale, edhe kështu më rrë. Do në kështu më atë në fjale në gjuhën arabë. Pasaj kemi thonë që për mizan e sërfi, arabët e kanë marë foljen fa'ale. Foljen fa'ale. Fa, ajn edhe la. Fa'ale që do thotë ajka dhe fua. Kujti kujtohet pse kanë marë arabët. Pse kemi thonë që arabët e kanë marë piket foljeve, kanë zjedhë fa'ales për mizan e sërfi. Pse se kanë marë një folje tjetër. Ta në folje tjera, hinë që tu. Po shamë nëse thu, e kele, a i ka hongër, a i njëkosisht edhe ka vepru, ka bodi që. Sharibe, a i ka pi, ka vepru. Darabe, a i ka goditur, ka vepru. Do në ketë kthehen të faale. Ketë foljet, kthehen të faale. Do në që ka bo një vepër. Po kjo të regon vepër. E të regon një fil. Ta që e marëm darabe. Darabe, do në kërshi ose raport me ndadin e vendosëm fa. Përbal, paralel me ran e vendosëm ajn. Edhe paralel me ba e vendosëm la. Darabe. Shkronja par rëjnësore, kemi than, i cila vjen paralel me fa, që shuhet fa ul kelime. Po në këtë rast e kemi bo me të kushe, ndadin. Po ndadin është fa ul kelime. Pse vjen paralel me fa të faale. Paralel me shkonja parë. Po shkonja parë në sërë vjen paralel me shkonja parë të mizanu sërfi. Andaj, shkonja parë të mizanu sërfi është fa. Andaj, quhet fa ul kelime. Shkronja dytë, rënësore, që vjen paralel me ajnin, po me ajnin e mizanu sërfi, quhet ajnu ul kelime. Ajnu ul kelime. Edhe treta, shkronja tretë rënësore, cële vjen paralel me shkronjën e tretë të mizanu sërfi, që është la, ose lam, quhet lamul kelime. Lamul kelime. Pasaj jemi thonë që njëtët harakadit cilat i ka fjale, do të mjadhon edhe peshores. Do të mjadhon edhe peshores. Darabe, fa'al. Nëse o sharibe, bëhet fa'ile. Karume, fa'ule. Njëtët harakadit që i ka, ja e po masajna. Nëse ka sekenate, sukuna, ja e po masajna. Ja dribune, jef'ilune. Në këtë njërë. Njëtët shfonja që i shtohen fjales i shtohen edhe mizanu sërfi. Prandaj themi folja darabe është në peshorën faale. Që në shtohen arabisht? Darabe ala wezni faale. Darabe ala wezni faale. Alime ala wezni fa'il. Pra alime nëse shohen, shkohen e parë në sora kësa i fjale është ajn. E cila ka fetha.
Edhe kjo vendosën peshorën këtë mënyrë. Pra paralel me fa, vendoset fa, fa ul kelime, pra vendoset faja e mizanit që është me fetha, fa. Shkonja dytë rënësore është lam. A, li, mirë po ka edhe kesë, alime. Edhe kjo do thot vendoset peshorën paralel me ajnin. Paralel me ajn, edhe quat ajn ul kelime, edhe vendosën kesërën gjithashtu. E shkronja tretë rënësora është mim e cila ka fetha. Edhe kjo vjen peshora paralel me lamin. Edhe quat lamul kelime, e thojna alime ala vazni fejle. Alime ala vazni fejle. Adhume, dhe thot dhe kronjet një të mdir. Adhume, është madhruar. Adhume është u boj madh. Edhe këto dhe kronjet një të mdir. Po qysh dhe kronjet dytë parat. Darabe, ala vazni fejle. Alime ala vazni fejle. Adhume, ala vazni fa'ula. Nejtat harakat e i vendosëm edhe mizanu saf. Egjise, edhe këto do thot veprojnë e nët. Egjise, hemze, këto është faul kelime. Hemze është faul kelime, edhe bat egjise ala vazni fa'ile. Mirë po kemi thonë që të egjise në origjin ka qenë një ise. Mirë po arab të ka vendosë hemzën për para jes e kam bo e jise e për deri sa ka pas si ndryshimi ata ndryshon edhe elmizanu sarf po e jise në originu ka një ise edhe rap të kanë qitë tasht hemzën para jes edhe të elmizanu sarfi ajni qitët para fes përda i themi që e jise ala vezni afile. Ejse ala vezni afile. Nga se në origjin është jesën. Jesën është mudërzum i hup shpresën. Jes. Mudërzum i hup shpresën. Këto e shohim që origjina ose në roj në origjin kjo folje ka qenë jesë. Mirë pa rapt për me që shtam ilti masul khife e kanë lecu e kanë bo ejse. Ejse. Andaj për dërri sa ndryshu jëja me hemze me elif me hemze me jëne ka ndryshu vendin atëherë ndron edhe në mizanu sarf e ndron vendin edhe do thot e vendosëm hemze paralel me ajn janë paralel me fa edhe sin paralel me lam edhe themi ejse ala vazni afile ejse ala vazni afile. Pasaj im thot që shkronja cilat i shtohen foljes janë tri lloje. E para është një shkronjë e cila vjen si pasoj e të fishimit të shkronjës në fjallën e matër, pra në fjallën e peshuar. Po shambull, katele. Katele është a e kavra. Po këto, kafi është faul kelime, ta është ajnul kelime dhe lam është lamul kelime. Mirë po nëse e të fishojna, ajnul kelime bëtë katele. Katele. Katele, kjo është me vra, mirë po të regon që kjo vra si e ka ndodhë shumë. Hiperbolizim. Mubale, dhe i thonë arabisht. Katele. Ka ndodhë shumë. Pra teja dy në folje, katele që e dhe si rjedhoj e dyfishimit tës, nuk është shkojnë originali. Po është shkojnë shtesë. Po është shkojnë shtesë. Nga se shkojnë të originali e në tri veç, katele. Pra ndaj edhe në mizanë sarfi e shtojna. Pa vajna kaf, paralel me ta fa, është faul kelime, vjen paralel me fa. Teja që është originale, vjen paralel me ajn. Teja që ështu, vjen paralel, jashtojnë edhe një ajn tjetër. Dhe thotë që është të njëtës natyrë. Edhe lam, vjen paralel me lam. Pa lamu lë kelime. E thotë qatale ala vazni fa'ale. Qatale ala vazni fa'ale. Për shumë Allah jetë në surën Maide. Ajeti 30 fatawa'at lahu nafsuhu qatla akhihi faqattalahu fa asbaha min al-khasirin. Fatawa'at lahu nafsuhu qatla akhihi, do shpirti i tij e ka nxit me vrar vllahun e tij. Këtë që ka ndodhur mes dy bijve të tij. Faqattalahu, edhe e ka vrar ato shumë. Po shumë herë. Fa asbaha min al-khasirin, pra kur ka vrar ka e ka godis dhe sa edhe hëtë është bërë prej të humburve ose Allah kur të regon për
faraoni që ka thonë kale se nuk këtë të lu e bënaehu. Faraoni ka thonë, kina mi vra shumë fmit e bënë Israelve. Kina mi vra shumë për tynë, se nuk këtë të lu. Mirë, kemi thonë që, e, po kjo është dëfishimi, që vjen në shkronja të shtohet edhe në shkronja që i shtohen, që është ta më naltë, një shkronja të cilat i shtohen foljes janë tri loje. E para është një shkronja që vjen si pasoj i dëfishimit. E dyta është shkronja cilën mblidhe në frazën e poshtme, ose e manën vë të shilën, ose se el të muniha. Se el të muniha. Pra e manën vë të shilë, e manë është siguri dhe letësim të shilë. Pra se el të muniha, se el të muni, jo më keni kërkuar ha atë. Se el të muniha. Pra gjithë se janë 10 shkronja. Pra janë mimi, Elifi, Nuni, Ta, Sin, Ha, Ja, Lam, Wau, edhe Hamza. Këto janë shkronjat, lloji dytë i shkronjave që i shtohen foljes. Pastaj kemi marrë si shambull, Adribu, ju ka shtu Hamza. Jadribu, ju ka shtu Ja. Tadribune, ju ka shtu Ta, Nun, Wau, edhe Nun. Çdo shkronjë tjetër që nuk është njëra nga këto 10 shkronja, shtesë, atëherë ajo shkronjë rrotësore. Do në folin kur të shenë. A që nuk i ko këto shkojnë shtetë, sa të rajë shkojnë rëjësore. Mirë po këto do të me di që kja nuk e preashtën fakte që edhe qëto dhe të shkojnë, unë me kojnë për shkojnë rëjësore. Për shamull se ele. Se ele është, thamë është për shkojnë e shtetë, mirë po gjithashtu unë me kojnë edhe vetë e rojnës të foljes, se ele. A i ka pyto. Si me modë një fjallë e cila ko shkojnë shtetë. Ja dribune, e vendosën mizanu sërf. Pa ja, e vendosën paralel me ja. Dad, për dirisa është rënja foljes, e vendosën paralel me fa. Nga se aty është faale. Do thotë mizan sërf. Ra, paralel me ajn. Lam, ra, paralel me ajn. Ba, paralel me lam. Pastaj wa, me në shtojna, edhe nun në shtojna. Edhe pastaj, ashtu që shionë, harakatet atje dhe sekenatet i vendosëm edhe në mizanu sërf. Edhe jatë dribune, sajemi është ala vëzni jef alune. Jatë dribune, ala vëzni jef alune. Që është një parim tjetër këto që kena nësumë rëndësi është që nëse për fjales hjeket një shkojnë rësore, hjeket edhe për mizanu sërf. Shamu kale, këto janë krejtë shkojnë originale. Kale. Nëse thejemi kull, atër këto hjek një shkojnë originale. O hek elifi që në origjinë është wow. O hek në shkronjë originale. Atër themi e vendosën mizan sarfin. Kafin paralel me fa. Ajnin këtë rast nuk është. Kështu që e hekëm për mizan sarfin. E vendosëm lan paralel me la dhe bëhet kull ala vëzni full. Kull ala vëzni full. Pra i vendosëm damen edhe sukunin qysh është në folje edhe bëhet kull ala vëzni full. Edhe pasaj vjen në ndarja tjetër pas mizanu sërfi që thama shumë rëndësi me ditë mizanu sërfi vjen ndarja tjetër e foljes që autori tha wa kullu wahidin minha imma salimun wa imma gajru salim dhe gjdo njëra prej tyre është ose salim ose gajru salim po qëllimi pse bëllot këto autori minha kurse në fillim tha minhuma pi aty në dëve po thulathirën vë rubaion kullu wahidin minhuma gjdo njëre për aty në dheve për thoritin vë rubarin është imma më gjerrëdën wa imma është ose më gjerrëdën ose më zinë në fi kërse këto pëthët minha prej tyre gjdo njëre prej tyre nga se për qëllim është këto katër lojët e parës foljes katër lojët e parës pra janë shumës për që da pëthët minha gjdo njëra prej tyre është ose salim ose këto i bjanë që këto katër lojët e para zgjënja e pyetjes është ose salim ose gajr salim bëhen 8 loje ose 8 ndarje të foljes 8 ndarje të foljes dhja po shihet e kemi bërë kështu në formë tabeli mas varin ndarë thulathin në rubajin pasaj thulathin ndarë në dy më gjarët edhe me zinë, edhe rubaji ndohet dy, qërë sa më nalë. Po, e shumë që është fejlun, thulathion, më gjerë dhe dëmë.
فعل ثلاثي مزيد، فعل رباعي مجرد، فعل رباعي مزيد. أبسطيك شكي مجرد دون سالم وسا غير سالم، مزيد سالم وسا غير سالم، مجرد سالم وسا غير سالم، ومزيد سالم وسا غير سالم. فشوهم سيان تيت. ففعل ثلاثي مجرد سالم، فعل ثلاثي مجرد غير سالم، فعل ثلاثي مزيد سالم، فعل ثلاثي مزيد غير سالم، فعل رباعي مجرد سالم، فعل رباعي مجرد غير سالم، فعل رباعي مزيد سالم، هذا فعل رباعي مزيد غير سالم. فرايان تيت هذا تويكين فعل ثلاثي تشوشي فرمان مجرد سالم، فعل ثلاثي مجرد غير سالم، فعل ثلاثي مزيد سالم، فعل ثلاثي مزيد غير سالم. تاشتو هجون رباعي، فعل رباعي مجرد سالم، فعل رباعي مجرد غير سالم، فعل رباعي مزيد سالم، فعل رباعي غير سالم. تشاوش دو مثانيا اقوارا نفوالي بي تريش خونيش ثلاثيون باشتيسا مجرد سلاش سالم، ادويتا نفوالي بي تريش خونيش ثلاثيون باشتيسا مجرد سلاش غير سالم، e treta një folje prej tre shkronjash thulathiun me shtesa me zid e cila është salim, edhe katërta një folje prej tre shkronjash thulathiun me shtesa me zid e cila është gajrë salim, e pesta një folje prej katër shkronjash rubai pa shtesa më gjarët e cila është salim, e gjashta një folje prej katër shkronjash rubaiun pa shtesa më gjarët e cila është gajrë salim, e shtata një folje prej katër shkronjash rubaiun me shtesa po me zid e cila është salim, edhe një folje e teta një folje për katër shkronja është rubaiun me shtesa me zid e cila është gajrë salim. Pastaj çka është salim edhe çka është gajrë salim? Ma i kujtoj ma i kuj. Çka do të thon salim edhe çka është gajrë salim? Po është ndoshta ajo është nosh. Mirë. Çka është e shnosha? Ja e dhat kjo. Po. Ja dhat vetë kuptimin gjësor apo? Në në vi kuptime istilahi. Qa është salim? Të më thonë salim është është ishnosh ose i lirë pi tri sanëve. E para? Të më thonë e para është kjo mirë janë ato tri shkone së të bedinja Harufu lille. Harufu lille. Së të latë janë ato? E kjo vavi ja, edhe elif. Elif. Po. Tëna nuk e ka të shëtë atë farë të dajif të dajif të më dhënë dy fishime edhe një më po edhe Hamza po, edhe Hamza mirë po së tëna vëtëm me ato tri jetë është edhe një tjetër a? Sahih. Në memori që është pra, kuptimi gjohësori salim është i shëndosh, i mirë ose që është i sigur për i diçkafit. E kjo, pra salim është folja cilë është e liruar ose është e lirë, është nosh e sigur për i tri sanëve për wow, ja dhe elef, elef që shuën hërufu lille e dujta hemze, edhe të jetë është dyfishimi, nuk është për qëllimi shëmte. Mirë po është mudhaaf, që e kemi pësu, pra dyfishimi e ajnit me lam, ajnu l'kelime me lam l'kelime jenë të njëkte. Pra ajo që është më rëndësi është që kur është e lirë për këtynë është, do në për qëllime në shkronjat originale, rëndësore, jenë të lira për këtynë e tri sanër. Jo shkronja shtesë. Qysh? Shedde, po. Ajo është mudhaaf, ose medde, ose kadde. Po. Pra ku thejmë është salim, është e lirë për njërë për këtune tri gjera është për shkronjat hëruf aslije, qaj, originale, jo shtes. Kurse kërë kemi thonë, më gjërët, qëllimi është se është lirë në kuptim që nuk ka heç shkronja shtes. Nuk ka heç shkronja shtes, po nuk banë më përzim më gjërët me salim. Më gjërët dhe që heç ka shkronja shtes, kurse salim, ka shkronja shtes, mirë po shkronjat originale të sajna, janë sigur të pishinu tri sanëve, pi hemzës, pi harufu lille dhe pi mudar, pi të dhaifit, mudar. Gajrë salim, do thot, është jo e lirë nga diçka. Jo e lirë nga diçka. Dyfishime, është dyfishimi shkronjës, që shë thamë. Ajnu l'kelime dhe lamu l'kelime jetë njajta. Medde.
ose kadde, ose haqja, ka po haqj. Dhe më thonë ti munësh me quj një folje që është salim, vetëm kur ajo është e lirë edhe nuk i ka këtu tri gjëra që u përmenu më lartë në shkronjët e sajna originale, rojnësore. E kur e ka njënë për këtyne në shkronjët e sajna originale, atë e quatë gajru salim. Gajru salim. Për shambull, e kemi marë wa ede. Kjo folje është gajru salim. Pse? E ka hamzën në ajnul kalime. Plus e ka wawin në faul kalime. Wa ede është me dash dikon. Me dasht dikon. Mirë po, folje është më gjerët. Pse nuk është kërë një shtesë. Më gjerët. Wa ede. Ja ise, kjo folje gjithashtu është gajru salim. Pse? E ka ja në faul kalime, edhe ka hamzën në ajnul kalime. Mirë po është mujarrat, pëse nuk është kohë një ashtes. Kale, edhe kjo është gajru salim. Pse? Do dhe të ka alifin në ajnë ul kalime. E ka alifin në një shkojnë rënësore. Se gja, bo ashtu është gajru salim. Po ashtu është gajru salim. Pse? Dhe më thonë e ka elifin në faul kelime, në lamul kelime, se gja, në fund, në lamul kelime. Pra ka njërën nga tri gjërat arsujën e parë që këna. E ka dhe, edhe kjo është gajru salim, nga se ka hamzën në faul kelime. E ka hamzën në faul kelime. Po ashtu dhe sele, e ka hamzën në ajnul kelime, kështu që është gajru salim. Faka e, është gajru salim, se e ka hamzë në ajnë në lamu lë kelime, në fund. Kujti kujtoa që do më thonë faka? Faka, e, që do më thonë? Ja. Faka, e. Po. Po. Ose, po edhe synin këtë janë zërë, diku i thonë faka. Po edhe frutin që është do kur të shtrit. Mirë. Kattele, a është kattele salim a gajru salim? Nëjse, këto është e këshini. Kattele është salim. Pse është salim? Nga se shkojat originali nuk i ka një api aty në tria. Kurse këtë dy fyshimi që është këtu nuk të regon kërgjë. Ose i përket është salim a po gajru salim. Se është e dy fyshume. Pra e dyfishimi që e përmanë më lartë është të daifi, nuk është shente. Të kështë që edhe pëse është katë tele, në bazë është po, në shkone të originali. Edhe i hmerë, po ashtu është salim. Ese shkone të bazë i ka ham, mim edhe ra. Edhe këtë jënë, do thonë asë nuk kanë hrufë ille, asë nuk ka hamzën këto shkone, asë nuk ka dyfishim, të daifi. Elifi që ka ashtu në fillim, nuk është për shkone originali. Po ashtu, roja që ka ashtu në fond që u bo me shedde, ajo veç shtes është. Mirë. Ihmerra, do më thonë është skuq diqka, o skuq. Pra më kur skuqet i kush në ftyrë, ose kur skuqet fruti, bo thuhet ihmerra. Disa informacione shtes. Ja, jam konë. Po vjen çka na shuja ndersa. Edhe me foto dash një foto apo në pesë. Ne ku marr pe çto? Në internet. Disa informacione shtes çka kena thon të shpjegime shtes. Mojarrat do të thotë se nuk ka shkronja shtes. Qof Salim ose Gajru Salim. Edhe se nuk i përfshin shkronjat e nejtu. E nejtu, që kremi marë më vonë, shkonjat e mudalit. Shkonjat e mudalit. Pra piksoj përshonjë që më gjerët është ma e gjerë se salim. Pa përshim më shumë se sa salim. Se se më gjerët është, se është një më gjerët që mundet me konë salim, ose mundet me konë gajrë salim. Pra më gjerët mundet me konë salim, mundet me konë gajrë salim. Arsyja, pse elifi, uavë dhe ja nuk vendosin se bashko në një pikë, o ndahet prej hemzës, është se këto e ka një termë veçant në këtë shkencë e që quhet hurufu lille, pa e shkonjat e hiletit. Shkonjat e hiletit.
dy fyshime, gjithashtu mund të përfshi dy fyshime shkronja që vinë dyher në vendet ndara. Dhe kjo është në shkronje, në foljet që jam e katër shkronja. Për shembull, waswasa ose zelzele. E përfshin edhe këto. Këto e kena spjegu, dhe thonë, deset, pi deset të fundit është. Mirë, hërufë lille janë wau, elif edhe ja. El ille, që do të thotë? Për i kësoj, fjale është edhe fjale shqip, hilet. Ose dohet me gramatikë, thonë ilet. Do pak mangata ta. Është me ndryshu në pijanjes normale. Gjithësisht i vjen me ndryshu nga gjenje normale. Mos me pas gjenje normale që. Po kur diçka ndron pijanjes normale, atër kjo quhet ille. Ille, ille to. Kjo e ka kuptim gjithson. Nga njerë ille, shamë në sulu lëfek, e ka kuptimin e sebepet, shkakut. Për shamë në pyte cilë është illeti i kësoj qështje, për qëllim është shkakut. Ma ille të hadhe, cilë është shkaku i kësajnë. Kjo është në fekë ose në sulu fekë. Qëfar lidhe ka këtë teme këto shkronja, arsia pëse ju në qujtë hurufë l'ille, është se këto shkronja ndrojnë shumë. Pa kemi fanë në gjadesa të kalume që e vërtet ato ndrojnë shumë. Pjesa tjetër e shkronja dhe që unë hurufë sahiha. Ta nëse shkronja nuk janë wow elif, ose wow që unë hurufë sahiha tun. Hurufë sahiha, pra që janë normale. Korrekte. El hamza është shkaku i dytë, edhe dyfishimi është tadrif. Shkon me shkup këtu. Se deri tash se poshtë kemi na shkuar këtu. Edhe pse kemi marrë xhadesën këtu, do të thotë. Tadrifun. Të dhaifun, dyfishim. Ose fjala quhet mudhaaf, shkruaj me marë ose mudhaaf. Pra, kjo folje, kur i përmban njërën nga këtu të hijgjera në shkronjët e saj originale, atër quhet salim. Quhet, kur nuk i përmban është fjala. Kur nuk i përmban, atër quhet salim. Kur nuk i përmban njërën për këtune të rinjë, atër quhet salim. E nëse një folja ka njënën për tjene ose ma shumë, atër që vëdë gajrë sajnë, që vëdë gajrë sajnë. Ajë se kjo është qërim në më të tjeshëm. Pastaj, kemi thonë që folja ndonë në lojnë tjera, varsisht se ku i përmbojnë që të haruful ille. Varsisht se qëfar pozicionit foljës është një harf ille, atër edhe folja merë emrin e sajnë. Por shambull, nëse ka hurufel ille është në fillim të foljes, atër që shuhet folja? Mithalu. Kjo vlen edhe përvau, vetëm përvau edhe ose ja. Ka se elifi, pra jo hamze, elifi, nuk vjen fillim të foljes, fillim fjallës. Pra nuk mund është me gjithë një folja e cila e ka elifi në fillim. Hamzen po, mirë po elif jo. Pra nëse një folje në fillim në shkojnë e parë, për faul kelim e ka wawë nëse ja, të rajë qëhet mithalun. Nëse e ka në mes, për ajnë lë kelim e të qëhet e gjuaf. E nëse e ka në fund foljes, atër qëhet nakës. Qëhet nakës. Nëse një anë për hrufë e lele ka në fund foljes, atër qëhet nakës. Nëse në folja nuk e përmban, asë një anë për hrufë e lele, qëhet sahih, fejlun sahih. Fejlun sahih. Atër, sahih dhe thotë se folja është në gjendin e saj normale, por nuk me ban asë një piktyn e shkollave që quhen illa, që ndryshojnë për gjendin e tyre normale. E nëse një folja e përmban njënën për hurufun illa, quhet mu'tal. Mu'tal dhe thotë që ka illa, illet, mu'talun, fejlun mu'tal. Nëse nuk ka hurufun illa, quhet sahih. Pra përbal mu'talit vjen sahih. Përbal mu'talit vjen sahih. Atër, qëka është dalimi me sahih edhe salim? Pra sahih edhe salim nuk janë gjithë mund njëta. Mirë po thejmë i gjdo salim është sahih. Po jo i gjdo sahih është edhe salim një kësisht. Jo i gjdo sahih edhe salim një kësisht. Folja cila quhet salim është folja lirë nga tri gjera. Qështë sa mësë pej hruful ille, pej hemzës edhe dëfishime. Por folja cila quhet vetëm sahih, ajo është e lirë vetëm për një gjeje.
Ajo është e lirë vetëm prej hrufëve. Andaj themi që çdo salim është sahih, mirë po jo çdo sahih është salim. Nga se ka, po kështu për kuptojnë që salim është ma përgjithshme se sa sahihi. Andaj po themi këto, çdo salim është sahih, por jo çdo sahih është salim. Pse? Se se një sahih mundet me përmbajt hemze. Apo? Po s'ka hrufë lel, mirë po ka hemze. Apo mundet me përmbajt të dhaifën dy fishime. Atër është sahih, mirë po është gajrë salim. Për sahih, mirë po është gajrë salim. Një fjallë e cila është e lirë nga dy fishimi, po nuk është gjithmonë sahih. Po mundet me pas një hrufën ille në vetën e saj. Për shamëll është wadda. Po është e lirë për dy nuk është gjithmonë sahih. Për shamëll wadda, ka të dhaif, ka dy fishim. Këto, për qëllim është se dyfishimi po e përfshin nuk e kemi domosdoshmërisht për qëllim se dyfishimi përfshin të kesh një shkronjë shtesë. Ajo që kemi për qëllim është se dyfishimi me dyfishim është veçanërisht në foljet prej tri shkronjave, po që është e thamë dhe mala, po ku tri shkronjat janë originale, mirë po ajnë u lkelime edhe lamë u lkelime janë të njëta, po dy fishon janë të njëta, pra dy fishon. Këta i kemi marë, po këtu kemi thonë e marë ma vonë, a këto vishë e kemi shpjegu. Po termi sahi përdoret kur nuk ka hrufu lillë në folje, veç, jo ma shumë. E kur folja nuk ka as hrufu lillë, as hemze, as të dhif, pra dy fishim atëherë themi se folja është sahi edhe salim, dyjat, është edhe sahi edhe salim. Edhe këtu i marëm disa shambuj, për mu se rukja ma shumë, për shambull nëse e marëm wa'ada. Wa'ada është gajru salim. Pse? Ka wau. Ka wau në faul kelime. Mirë për gjithashtu, do thotë nuk është edhe sahih, pra është martel. Pse ka wau? Edhe kjo folje është mithal. Nga se harfu lele e konë në fillim të folës. Mirë, po nëse e marëm e khadhe, atër thejmë se e khadhe është gajru salim. Pse? E ka hemzën në faul kelime, në fillim të folës. Mirë, po është sahih. është folje sahih. Pse? Nuk ka hrufu lele. Nuk ka hrufu lele në të. Pra është sahih. Po kështu sëro dalime salim dhe gajru salim. Po ashtu se ele është gajru salim, e se ka hemzë, në ajnë lkelime, mirë po është sahih, dhe se s'ka hrufu lele. Adda është gajru salim, nga se ka të dhaif. Ka të dhaif në ajnë edhe në lam. Mirë po është sahih. është sahih nga se nuk ka hrufu lel. Po ashtu, adda që anë me thonë, që ka kuptimin adda? Me numru. Me numru. Madda është e njëjta. Pra është gajru salim, mirë po është sahih. Madda do thotë me zgjatë. Me zgjatë diqka. Edhe shadda njëjtë. Dhe është gajru salim, mirë po është sahih. Shada do thot me shtrëngu diçka, me lidhë me shtrëngu diçka shumë. Feqa'a gajru salim, pse e ka hemze. Mirë po është sahih, dhe se nuk ka hurufu lele. Jesara është gajru salim, pse e ka jan. E ka jan, mirë po gjithashtu është edhe nuk është sahih, është muatër. Po për të njëjtën arsye nga se ka harfu illa aty. Qatala është salim, nga se nuk i ka një anë për aty në trijave që i përmenu më lartë tri rastet. Edhe gjithashtu është sahih, se çdo salim njëkohësisht është edhe sahih. Abada edhe kjo njëjtë. Pastaj i marëm do thotë ushtrimet me mithale gjofë edhe nakës. Qala është ajwaf, pse e ka harfu l-illën në mes, shkojnë në mesit, ajnë në kalime. Da'a është naqis, nëse ka harfu l-illën në fund. Ba'a, që është ba'a, që mi thonë? Qarë kuptimi ka? Ba'a, me shqit, po. Me shqit. Ba'a e ka shqit, ka boshit dhe. është ajwaf, nga se ka në mes harfu l-illën. Seja, naqis, nga se ka në fund. Waqafa, mithal, nga se ka në fillim. Qada është naqis, nga se ka në fillim në fund. Edhe naa është naqis.
Gjof do thot mbrëndësia diçka. Andaj edhe ai që kur e ka harful ilë në mes quhet ajwaf, do një zbrazur në mes qëllim. Pra gjof është mbrëndësia edhe jonja, pra fyti mbrëndësia që është nga bxerri, kjo quhet gjof, ka së është e zbrazur. Pasaj kemi thonë të kale dhe ba, kemi pru një parim që kemi shpjegu ma vonë dirë se tona që gjdo e lef që e gjenë në një folje për tri shkonjash është i këthyër qovë nga uavi apo nga ja. Shama kale është pri kawale, ba është beja. Pasaj kemi pru parimin tjetër, nëse uavi ose ja kam pasur një harake, qëfar do harake, dhe shkonja para saj ka pasur fetha, atër uavin ose ja në këthejmë në lef. Kjo është parim. Pa vavi, këtu ka pas harake. Edhe ja, ka harake. Shkuanja para saj ka alif. Edhe këtu shkuanja para saj ka fetha. Edhe këtu shkuanja para saj ka fetha. Atër vavin edhe ja në këthejna në alif. Kjo është parim që kemi shpjegu ndërri se të kanu. Kjo është aja sharimi që e than. E se kuizi dhe të i kalojna. Nëse shikojmë një folje, a është sahih, apo salim, apo mu'tal, e të tjera gjithmonë do t'i pasojmë këta hapa. Mas pari shkon i këshyr shkonjat originale, rënësore, hapi pa. Pasaj i njëra shkonjat që janë shtes, edhe në fund vendos. Pa këshyr shkonjat originale, shkonjat shtes që janë i njëra në krejt, smirë është me to, edhe vendos. Fjala që përmban në huruful ille, folja që përmban në huruful ille, pra thamë është quhet mu'tallun, mu'tall. Edhe kjo i ka pra tri lloje, që është sharum, mithal, ajwaf edhe naqs. Mirë po, është edhe një lloj tjetër që quhet lefif. Çka ka kon lefifi? Gjithsesi lefif, çka kena thonë, është i mbështjellë. Mirë po, çka ka kuptimin lefif? Këto me neve, po. Që i ka dy shkronjë, harf ele, në shkronjët originale të sajnë. E ta shikë lefifi, do në dy lloje. Do dy lloje. Lëfif me krun, me fruk edhe me krun. Me fruk është që është i ndam. Do shkonjat harufile që i kojë ndame, do në kom fa edhe në lam. Kurse me krun është kur i ka bashkan gjitur, kur i ka bashk. Pra lëfif me fruk, lëfif do të me kone para, po të shka pa përzi. Edhe lëfif me krun, kur i ka bashk. Pra lamu l-kelime, ajnu l-kelime dhe lamu l-kelime janë harfa ille. Ajnu l-kelime, shkonja dytë edhe tretë janë harfa ille. Kurse të lefif me fruk, faul l-kelime dhe lamu l-kelime janë harfa ille. Faul l-kelime, shkonja parë edhe tretë janë harfa ille. Kjo që vëtë lefif. Lefif. Për shambull, waka, qëfar lefifi është? A është me kruna, me fruk. Me fruk është. Se e konë faul kelime dhe lamul kelime. Ua ka, pra e kam rojt. Neua është lefif me krun. Me krun. Pse e ka uau edhe janë fund. Edhe ka ajnul kelime edhe lamul kelime haf ille. Ajse, këto e në dy shemuj për këto. Fara ka është me nda, karane është me nxit. Pra daj, qëtë lefif me fruk edhe lefif me krun. Karane është me nxit, mi ba bashkë. Mirë, tash, të e në disa dobi i shtesë, si njemi përmen, abdesa keni krej. Tash, ajo mithal tham është e folja e cila është e ka faul kelime e ka harf ille. Mirë, po mithalin gjithashtu mundu me qujtë edhe mu'telu l-fa, pra që fa në ka mu'tel, ose folja që fa në ka me ille, mu'telu l-fa. Të thot se ka harf ille në fan e saj. E gjbaf, që shuët është? Mu'telu l'ajn. Nëse në ajn e ka harf ille. Në kisi që shuët? Mu'telu l'am. Mu'telu l'am. Që do thot se harf ille në ka në lamin e saj. Folja cila ka hamzë quët mehmuz. Edhe kjo është një dobi shtes. Mehmuz është kronja që ka hamzë. Po mehmuz është foljen me fërull. Kur hamzja është në fillim, atër themi që folja është mehmuzul fa.
مهموز الفاء. اخذ، اخذ është مهموز الفاء. Pse? Hemzën e kanë fën e saj në fa ul kelime. Kur hemzë është në mes, atër thejme se është mehmuz ul ajn. Se hemzën e kanë në ajnën e saj. Se ele, wa ede. Kur hemzë është në fund, atër thejme që është mehmuz ul lam. Bada e. Bada e. Edhe folje cila ka shumë fishim, që do thot, ju shetë shalu ma lartë se dyjet, ajnë dhe lam janë identike, quat mudaaf, ose mudaaf. Mudaaf, me shedde, ose mudaaf, me zjatim. Të dyjat janë sakta. Dyja sakta. Nëse këtu janë radde, medde ka zgjatur, shedde ka shtrënguar, edhe radde e ka refuzuar. Muadzën është folja që të regon kohën e kaluar, mudari është folja që të regon kohën e tashme, mudaf e spjegum që është, kadde është me sy diska për zgjati. Origjina e sajnë është kadede. Qatë të lehmurëm qëka është, o gudod, min sotik, o gudod është me ullë diqka. Rëmë dhe ullë, o gudod me sotik, ullë e zërin tënë. Ose o gudod, besarake, ullë e shikimin tënë. O shdud, shtrëngoje. Dëhër a gjë është vaznin fa'lele. Po ashtë është wasvese, zelzele edhe as-ase. Pasaj vinë tri peshorët e madhe, po këto inshallah. Vazhdojmë, shpjegojmë në dersin e ardhshëm, Allahu alem. O sallallahu alejhi ve sellem Muhammedu ala alihi wa ashabihi wa sallam.